Isha dhe pas ti është ministri brendshëm, pas ti është komandant i gardës dhe pas ti janë edhe strukturat tjera të cilët jam i bindur që spak tashme po i heton rolin e gjithë se i cilit dhe do të përcaktoj kush është bashkëpunëtorë të vrasje të cilësuara dhe kush është person që ka fshehur krimin ose ka shpërdoruar detyrën se kanë dhënë urdhra edhe kanë pranuar të zbatojnë urdhra të paligjshme. Kështu që është një krim e emër dhe ne shumë shpejt me provat që janë marrë, jo vetëm me atë video prigjim, por dhe me pyetjet e këtyre dëshmitarve që janë tani, por që janë marrë, do më thënë, duke filluar nga ish drejtori policisë, nga ish zvendrejtori i policisë shtetit, por edhe të tjerët që do pyeten tashme, duke filluar nga presidenti i Republikës, nga prokuroria e përgjithshme dhe nga faktor të tjerë, do më thënë, dhe nga ta që kanë qenë viktima në këtë krim, por ende nuk janë marrë deklarimet e tyre, me gjithë se u tentua të vriteshin, por edhe nga ana e dëshmitarve të tjerë, se bie fjala, një mjek me emër, një mjek i shkëlqyer i Shqipërisë tonë, ai ka mjekuar atë ditë nga plagët e rënda në mënyrë ilegale, ka mjekuar mbi 18 persona dhe gjithë ata i ka fshehur edhe në autoritetin e mjekut që mos i kapte policia se po t'i kishte kapur, ata në atë plagosë do ktheheshin në viktima për të mbuluar edhe ato 4 vrasjet që u bën atje në shesh. Avokat, duhet kaloj pak edhe tek arrestimi i Zotit Meta. Ju keni qenë edhe një denoncus i fort për disa çështje. Ndaj tij ka reaguar përsëri ditën e sotme Zoti Meta duke thënë që ishte një rrëmbim arrestimi i tij, ndërsa ka hedhur edhe akuza se kjo është bërë me qëllim eliminimin e tij politik, meqense jemi para zgjedhjeve të vitit 2025. Kapitulli Meta duhet konsiderohet i mbyllur. Shqipëria dhe shqiptarët kanë shpëtuar tashmë nga bosi më i madh i krimit të organizuar dhe i korrupsionit lartë shtetëror në këtë vend. Shqiptarët tashmë presin vetëm që spak ashtu sikurse e shfarrosi një herë mirë folen e grerëzave të familjes Meta, tashmë ashtu duhet të vejë edhe në të gjitha skutat ku ai ka fshehur dhe ku ai ka depozituar pasuritë e Shqipërisë dhe të shqiptarëve të cilat i ka grabitur me mjetet e tija mafioze, me shpërdorimin e rend që i ka bërë pushtetit edhe me shpërdorimin e rend që i ka bërë besimit të atyre që e quan në ato detyra. Kështu që në këtë aspekt, qoftë Meta, por edhe ata që i ven ende na pas Metës, edhe që mundohen të bëjnë dhe analiza, se jo është rrëmbyer, jo është, i përkasin botës krimit, i përkasin botës së të mundurve, ne element tillë i kemi parë prej kohësh, i kemi parë në të gjitha llojet e situatave, duke filluar që nga ata që u bashkuan me turqit për ca pasuri edhe u bën çifligar, apo u bashkuan pastaj me nazi fashistët, thjesht dhe vetëm që siguronin ndonjë pasuri edhe ngelen gjithë jetën pasaj njerëzit më të fliqur e më të turpruar të këtij vendi dhe që prin